Në Kosovë, Parlamenti miratoi projekt ligjet për vazhdimin e mandatit të misionit e Ulexit. Miratimi pasoi një debat të deputetëve të partive në pushtet dhe atyre të opozitës për punën e këtij misioni. Opozita kritikoi punën e Ulexit që sipas saj synon më shumë stabilitetin e skenës politike se sa drejtsinë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Parlamenti i Kosovës miratoi projekt ligjet për vazhdimin e mandatit të misionit e Ulexit, i cili tashmë që 3 ditë ka skaduar. Miratimi pasoi diskutime disa ditë ndërmjet autoriteteve në Kosovë dhe atyre të Bashkimit Evropian lidhur me mandatin dhe përgjegjësitë e këtij misioni dhe çështja kryesore ishte nëse Euleksi do t'i lejohen apo jo përgjegjësi ekzekutive për hapjen e rasteve të reja në kuadër të luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Qeveria e Kosovës u detyrua që pas këtyre diskutimeve të ndryshoj dyherë projekt ligjet e saj për misionin e Euleksit për shkak të pakënaqësive të Brukselit për mundësinë e shkurtimit të përgjegjësive. Zëvendës kryeministri Hajreddin Kuqi, njëherë është ministri i drejtësisë gjatë prezantimit të projektligjit për vazhdimin e mandatit të Euleksit, tha se me miratimin e këtyre ligjeve mbrohen interesat e shtetit të Kosovës. Qëllimet e kësaj marrëveshje, lënë të them në radhë të parë, kanë qenë që të funksionojë apo të rritën kapacitetin e fushën e rendit të ligjit në Republikën e Kosovës, pastaj ka pasur për qëllim dhe kemi qëllim që të rrisim kapacitetet në procesin e integrimeve evropiane dhe po ashtu qëllim primar rritja partneritetit tonë me BE-n dhe me SHBE-n. Natyrisht se në kuadrin e qëllimeve negociuese kemi pasur për qëllim primar që të ruajmë suverenitetin sa më shumë që është e mundur të Republikës së Kosovës, të institucioneve tona vendore, por po ashtu të ruajmë dhe të shfrytëzojmë ekspertizën e ekspertëve të BE-s. Vazhdimi i mandatit e Ulexit është kundërshtuar nga lëvizjeve të vendosin në opozitë. Shefi i grupit parlamentar të kësaj partie, Glauko Njuca, tha se misioni ka dështuar të përmbush detyrimet e tij. Bilanci final për Euleksin mund tjetë ky: shumë para, pak rezultate kundër korupcionit dhe tepër kompromise me krimin e organizum dhe me strukturat e Serbis. Nëse kjo është e vërteta, atëherë nuk kemi se si t'ja zgjasim jetën me votën tonë këti misioni, të cilit i interesoj më shumë stabiliteti skenës tonë politike sësa drejtësia. Punën e Euleksit gjatë viteve të fundit e kanë kritikuar edhe përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile, të cilët tërhiqin vërejtjen në dështime të këtij misioni, megjithatë zgjatjen e mandatit të tij e shohin të domosdoshme për shkak të mungesës së mundësive dhe vullnetit të drejtësisë vendase për të marrë me krime të rënda. Euleksi u vendos në Kosovë pas shpalljes së pavarësisë së saj nga Serbia në shkurt të vitit 2008. Ndonëse ishte shkurtuar dhe ndryshuar në për vite, ai ruante fuqi ekzekutive dhe trajtonte krimet e luftës, por edhe krimin organizuar dhe korrupsionin, në rastet që vlerësoheshin më të ndjeshme për t'u trajtuar nga prokurorët dhe gjykatësit vendas. Për zërin e Amerikës, Leonat Shriu, Prishtinë.